Policia duhet merret me çështjet e krimit, me çështjet e kontrollit mbi territor për disa aspekte të jetës. Nuk mund të okupoj policia çdo gjë në këtë vend. Që ky është një deformim shumë i madh i aparatit shtetëror në Shqipëri, i jetës publike. Këtë duhet bëjmë ne të rritë, këtë duhet bëjë Zoti Basha, t'ja rikthej policin qytetarit shërbim, t'a largoj policin nga atmosfera, nga ambienti ekonomik shqiptar, t'i japi ministrit të mbrëmshëm dignitetin që i qëndron, po t'i japi piramidës policis pa mvarësin që i ka nevojë. Polic nuk duhet të trembën që po vjen zgjedhja, t'jeni të sigur që sot policët kanë frikë. Po mund të shpjegoj diçka tash, po ma shpjegoj edhe këtë. Mund ta bëj këtë ish ministri i Brendshëm i 21 janarit? Kush? Ish ministri i Brendshëm i 21 janarit mund ta bëj këtë ndryshim politik? Absolutisht mund ta bëj shumë mirë ish ministri. Edhe biles unë gjykoj që ajo i 21 janarit besoj se këtë po e thuaj si për Bashën ti besoj. Unë besoj që edhe Bashës i ka blejt ai 21 janarit. Po nuk besoj që e ka bërë Bashë 21 janarit para punë. Por e dyta, ja po të them, 21 janari i vlen dhe Bashës si reflektim. Edhe 21 janari është derivat i asajt i ndërhyrjes politikës në polici. Po zdi që nuk ditë këtë reflektuar Bashën për 21 janar. E trëmbur, policët që janë jashtë kontrolit, policët e tepër të mbi politizu, të cilët nuk janë gjendje të ushtrojnë detyrën e vetë. A ka dobësi më të madhe se sa në një bulevard të paqëm të dalin 4 njerëz me kriju 4 vrasjet kota të panevojshme. Kjo të regon që ishe një grup i pa, dhe më thënë, nga ana profesionale, jashtë këti sistem. Po mënyra si u mbrojtën ata pasta, e ishte problemi? A tjetër punë, ajo është problemi të gjithë shtetit. Nga ato që e kanë drejtu, nga gjykatësit, nga ambienti. Po që unë po të themë, desha, më falë të nështë a zgjada me këtë punë, po me që unë marëm me policinë. Arber, të thua që mund të bëjë ndryshimin polici, ish ministri Brendshëm i 21 janarit, kjo është tragjikomike. Ti qen shesh. Kjo që thot ti është për çfarë? Është për qeshur, po prandaj jemi në vend numërone, po prandaj jemi në vend numërone. Atëherë kom që merrem me fuqa, e mbyllim këto dhe mbarojmë. Lemë Tiranën dhe kjo që thot ti thot. O un jam i bindur që mund të ketë njerëz që duan 20 vjet, 30 vjet të rihet Tirana pushtet, siç ka njerëz si juve që duan të rikthehet të rri Saliu dhe gjithë Saliu nga 100 vjet pushtet. Ne po flasim për nga ato Saliu. Po flasim tu a kemi ne një mundësi ndryshimi, sepse 30 vjet i dashur zotri janë shumë. Me që përmendëm Kosovën ne çfar, me që përmendëm Kosovën. Çfarë ndodhi në Kosovë? Sepse e morëm si shembull. 10 vjet kanë ata ajo klasë politike atje. Dhe ata janë klasë politike heronjshë, janë klasë politike të cilët kanë luftuar atje. 10 vjet u bën hajdut, i morën i fshin ata. Okay, ne kemi 30 vjet me hajdut të ri këtu dhe nuk gjejmë kurajon për t'u kundërvend kësaj klase politike. Pse? Sepse e mbajnë në këmbë edhe këto mendime si këto që thotë ju. Do bëj reformimin e policisë, ish ministri i Brendshëm i 21 janarit, skandaloze. Unë jam nga ato që kam pas kurajon. Është shfyrje inteligjencës me i dal kundër kësaj klase politike, prandaj jam këtu. Se me qeni isha unë... Po si po i del kundër, duke thënë që do reformoj policimin, do reformoj... Mu të thoshe, mu të thoshe shdo loj ministri e tjene. Kam dal kundër dhe nuk e kam problem dal kundër dhe të jënë, autoritetin ma. Që unë po të themi kam dal kundër dhe po mundohem të shpjegoj qytetarve se qëfar mendojmë për qeverisin e re. Unë nuk mendoj që këtu ka engjë ka qeverisje të re, është njëti sistemi sprovuar që ka lënë alternativë, ka lënë votoj dramën dhe mbyllën alternativë njëri tjetër. Po se kë votoj unë e di unë, po as je fare ti në si je fare në aty në ato metrat e mi se kë votoj unë. Ti përmendën policinë këtu. Dhe ju thatë që mund të bëjë reformimin e policisë me ish-ministrin Brendshëm i 21 janari. Unë themë skandaloze kjo që thua. Dhe është një nga ato nga ato lloj opinionesh i cili nuk po është drejta jote Marike. Jam i bindur që nuk është as opinioni yt, ë. Domethënë mos ishe politike, mos ishe në ato lloj strukture politike që tani ndryshe do flisje. Kjo hipokrizia ndryshe gjithë jetën nuk jam unë. Kjo hipokrizia e madhe e elitës politike këtu, pjesës cilës me atë partinë e vogël, breshkë, si që qujtë e jeni dhe ju, kjo është një nga arsyet pëse ne jemi këtu në vënd numëro. Dhe vazhdoj dhe pas 30 ditesh, diskutojmë, a do zvëndsojnë këta njëri tjetrin? Këtë gjithë të drejtën dhe lirin,
Po, ne mërë të kësaj drejtë, ne mërë të kësaj drejtë, po zemë dhe shtë. Arber? E pa pranushme.